Mirë se vini miqë në Shqipëria Live, nisim edhe sot programin. Do të flasim për lozhat, do të flasim për lozhat, do të flasim për frimasonerinë. Po, se do thosha, jo lozhat e teatrit. Jo lozhat e teatrit. Por do të flasim për ato që her pas here janë komentuar si konspiracione, sa të vërteta janë, sa janë pranuar. Po a ka një lozhë në Shqipëri? Do kemi mundësi që të diskutojmë pak edhe bazuar tek një shkrim nga publicisti Hasan Bello, i cili duket se ka mbledhur një grup dokumentash që kur ka filluar tentativa e parë për të patur një lozhë frimasone këtu në Shqipëri. Në pjesën e dytë duam që të ndalemi pak tek një temë e aktualitetit. Her pas here kemi folur për ndotjet e mjedisit në Shqipëri, por janë kapur 10 kamion, janë bllokuar në pikën e triportit për hedhjen e inerteve në këtë vend. Është e çuditshme se si vazhdojmë ende sot e kësaj dite komentojmë lajme të tilla, por do të kemi mundësi të ndalemi pikërisht te ky lajm, do ta flasim me aktivistë dhe ambientalistë në Shqipëria Live. Në pjesën e tretë do të flasim për bodybuilding, ata të cilët shpallen kampion. Domethënë të kërkosh të bësh art me trupin tënd, pra të zbulosh të gjithë muskujt, sigurisht që është e vështirë. Do të kemi mundësi që të flasim me këta kampion që janë shqiptar dhe në pjesën e fundit gjithashtu do të diskutojmë tema interesante. Po, mbetemi pak tek historia dhe tek pjesa e parë. Mbetemi pak tek pjesa e parë që me thënë të drejtën na intrigon të gjithëve, por që shumë pak prej nesh e kuptojnë si ç'duhet. Kështu që kemi ftuar ekspert, le të themi, edhe vetë studiuesin edhe publicistin Hasan Bello, shkrimi të cilit dhe dokumentat e publikuara prej të cilit në fakt na intriguan. Kanë dalë dokumenta se kush ishin, le të themi, masonët e parë shqiptar dhe lëvizjet për ngritjen e lozhës së Shkodrës. Përshëndesim zoti Bello, mirë se vjen. Mirë se vjen. Leti Daci gjithashtu është me ne. Ne e quajmë kështu në mënyrë gazetareske studiuesi teorive konspiracioniste që her pas here ka shkaktuar jo pak debate me deklaratat e tij. Leti, mirë se vjen. Dhe Nadir Mura dhe zoti Nadir Mura është e përshëndesim në lidhje të drejtë për drejtë me ne. Përshëndetje, mirë se vini. Tani, unë nuk doja të zgjatesha në detajet e shkrimit, sepse shkrimi dhe dokumentet që ju keni publikuar janë vërtet shumë interesante, por natyrisht unë dua që ti kapim dhe hap pas hapi. Ta nisim njëherë me faktin pse ky vendim për të publikuar disa dokumenta për herë të parë, të cilat flasim për lëvizjet masoniste në Shqipëri, të parat le të themi. Apo masonët e parë shqiptar. Mund ta përkufizojmë kështu, masonët e parë shqiptar? Patjetër. Okay. Patjetër. Atëherë nuk është se kanë qëllim në vetvete, thjesht është një në kuadrë të punës që më bëj vazhdimisht për kuadrë studimeve dhe në kuadrë të punës për të njohur publikun me disa ngjarje ose detaje nga historia e shqiptarëve në shekullin 19 ose gjatë shekullit 20. Sigurisht që lëvizja masonike ose lozhët masone në fund të shekullit 19 ka qenë një mod e kohës, siç ishte nacionalizmi ose disa rryma tjera, edhe lëvizja masonike ka qenë një lloj mode, kryesisht për intelektualët dhe për personat që ishin të angazhuar në lëvizjen kombëtare shqiptare. Pra këta po një mod jo në masë, pra sigurisht jo në masë, por për pjesën populli i gjerë nuk është se e njëjtë si grupim. Jo, populli i gjerë jo, përkundrazi. Selia e Shenjtë ose Vatikani në fund të shekullit 19 krijon një këshill të përgjithshëm antimason dhe në një letër që i dërgon arkipeshkuvit të Shkodrës Pasquale Guerinit në vitin 1897 i thotë që të marrë masa për të ndaluar organizimin e lozhave masone në Shqipëri. Dhe ky i thotë që në këtë moment në Shqipëri nuk ka lozha masone. Dhe ishte vërtet që në Shqipëri nuk ishte lozha masone, por kishte shqiptarë që ishin të angazhuar në lozhat masone kryesisht jashtë vendit, jashtë Shqipërisë. Kështu nisi le të themi angazhimi i shqiptarëve të parë në lozhat e masonerisë jashtë Shqipërisë. Jashtë Shqipërisë. Dhe ti përmendi pak ato 2-3 emra që janë që figurojnë le të themi si masonët e parë. Në mesin e shqiptarëve të Italisë ose arbëreshëve, një nga kryesorët ka qenë Terenc Stoçi, më vonë Nikol Ivanaj, pastaj integron dy vëllezërit Martin Dëmirash Ivanaj. Pra vlezërit e ti. Ivanaj, por edhe figurat tjera për cilat unë faktikisht nuk kam dokumenta dhe nuk mund të flasë pa dokumenta, natyrisht, ju jeni studiues, kështu që. Një pjesë e mirë e nacionalistëve shqiptar, ose patriotëve shqiptar, që veproni kryesisht në Manastir dhe në Selanik, kanë qenë pjesëtarë të këtyre lozhave, për shkak sepse lozhat më të fuqishme, brenda perandorisë osmane, në fund të shekullit 19 kanë qenë Selanik dhe në Manastir. Dhe këto lozha është interesante që kishin edhe një lloj ndikimi politik ose suport politik nga Gjermania dhe nga Britania e Madhe. Pra këto dy lozha ndaheshin edhe për sa i përket ndikimit të jashtëm. Okej. Okay. Tani këta emrat që ju përmendët dhe që le të themi ishin pansonët e parë shqiptarë dhe filluan në lozhat jashtë Shqipërisë. Le të themi fal angazhimit të tyre apo përfshirjes së tyre në lozhat masonike. Patën ndikim për më pas në politikën shqiptare, në ndërhyrjet, domethënë në zhvillimet politike shqiptare? Sigurisht, faza e parë është
faza 1908-1912, pra kur ndodh revolucioni gjenturk, sepse një pjesë e mire e gjenturkëve ishin pjesë të këtyre lojave masonike. Pra turqit e rinj që konsideroshin atëherë, gjenturqit. Shqiptarët e angazhuar në lojët masonike përpiqeshin të shfrytëzonin këto loja në interes të kombit shqiptar, pra të krimit qytet shqiptar. Se jemi në 12-1912, pra shpallin e pavarësis. Stolci, bie fjala, një shqiptar arbresh, është angazhuar në lojët masonike të Italisë, dhe në vitin 1911 ka ardhur në Shqipëri, ka kryur një komitet pro Albania në Itali, dhe 27 prill 1911 ka ardhur në kryengritje e malësisë madhe në Shkodër, dhe aty ka kryur edhe një qeveri e cila nuk pati e honë, sepse ishte një qeveri me pak persona dhe nuk pati suporto. Për këtë qeveria i ka kërkuar mbështetje tek lojët masonike të Italisë, por mjeshtri i madh Ettore Ferrari, Italisë, me që kishte lidhje të ngushta me John Turqit, pra me lojët masonike John Turke, Partisë Bashkim të Përparim, nuk e mbështeti kryengritjen e përgjithshme shqiptare me subvencione apo me ushtar italo arbresh. Pra me burime njerëzore dhe nga ana ekonomike, dy elementet kryesorë. Lidhje me lojët masonike. Po interesantë është, kërë mendojnë për shëmbull që ka një influencë të kaq madhe ose komentojnë me një influencë të jashtëzakonshme dhe nuk ka arritur dot që të marrë drejtimin në atë kohë, do thotë që influenca nuk ka qenë kaq e jashtëzakonshme për... Jo jashtëzakonshme, por shqiptarët që ishin përfshirë pra në lëvizjen kombëtare, sidomos nga viti 1908-1912, janë përpjekur që këto loja të shfrytëzojnë në interes të krijimit të shtetit shqiptar, pra të pavarësisë. Megjithatë, prapë në vitet 20-30 është ndjerë fryma masonike në Shqipëri në reformat që u ndërmorën në këtë periudhë. Pra, siç ishte laicizimi i arsimit, institucion arsimore, dhe në këtë periudhë ju e dini që mbreti Zog do të mbështesë jashtëzakonisht shumë një figurë që fillimisht kishte pasur kundërshtar politik, siç ishte Mirash Ivanaj. Mirash ishte drejtor i gjimnazit të Shkodrës, aty do të ketë një përballje shumë të madhe me klerin katolik për shkak të gjimnazit, pra shkollës së përzier meshkuj dhe femra dhe muslimanë katolik. Por nga ana tjetër në vitet 30 mbreti Zog do ta bëj ministër arsimi Mirash Ivanaj. Dhe në 33-shin do të mbylli shkollat, gjithë shkollat private në Shqipëri. Pra do të bëj kombëtarizimin ose shtetëzimin e shkollave private. Dhe Mirash. Do bën përshtypje pse Shkodra për shumë Leriona? Jo, patjetër jam kurioze shumë, po aty do dalim pas pak, domethënë te krijimi i lojës së parë në Shkodër apo jo. Tani kemi një dokument që Terence Stolci në vitin 1914 kërkon krijimin e lojës së parë masonike në qytetin e Shkodrës. Sepse Terenci, duke qenë edhe kuptohet mason por katolik, si epiqendër kishte Shkodrën dhe shqiptarët katolik të Shqipërisë Veriut. Pra ato mendonte që prandaj edhe u zgjodh Shkodra në Shkodra, po edhe për shkak të nivelit intelektual arsimor kulturore që kishte në atë periudhë, sepse vetë lojët masonike kanë një lidhje me popullsinë hebreje kryesisht. Pra prandaj krijohen ose kanë qenë më të fuqishëm në Selanik dhe në manastir. Pra në qendra urbane kryesisht, hebrejt jetojnë në qendra urbane dhe këto lojët masonike, qendrat e tyre kanë kryesisht në zonat urbane më të zhvilluarat, sepse si audiencë kanë njerëzit më të arsimuar. Dhe jo më larg se dhe u komentua Selaniku si një ndër intelektualet, po. Metropolet që kishte një komunitet të fortë hebre. E kuptoj. Pra është shumë interesante. Jam edhe diçka kurioze për para se të përfshijim të tjerët. Këto dokumenta, ku ndodheshin deri dje, nëse mund të themi kështu? Shiko, këto janë shumë pak dokumenta në krahasim me sa mund të ketë në Itali. Unë kam marrë në arkivin e shtetit, arkivi jonë i shtetit, Tiranë. Por dokumenta për sa i përket ndikimit të lojave masonike në Shqipëri, sigurisht që kanë lojat në arkivat e lojave masonike në Francë. Në Itali... Që janë të aksesushme? Mund të aksesohen? Ka dhe studime, ka i kam hapër të pjesërish, po ka dhe studime. Që ne mund të zbulojmë shumë më shumë fakt për masonerinë në Shqipëri. Pa tjetër, dhe unë kam mendimin që nga fundi i rindjes kombëtare shqiptare, deri në vitet 20-30, lojët masonet ose shqiptarët mason, ka luajtur një rol pozitiv për sa i përket ndërtimit institucioneve kombëtare dhe zhvillimit të shtetit shqiptar. Pra ka luajtur një rol pozitiv. Po gjatë periudhës së komunizmit, a ka ndonjë dokument që mund të lidhet me ata të cilët kanë patur një ndikim dhe kanë qenë pjesë e masonëve. Pastaj këtu hym te pjesa e konspiracionit, unë kur kam qenë jashtë Shqipërisë, kam gjetë libra që flitet për shqiptar që kanë qenë pjesë, pra shqiptar të strukturave të regjimit komunist, që kanë qenë pjesë të lojave masonike, por tu kam parë dokumenta që ta konfirmojnë. Pra ju nuk e kuptoj. Mirë, me që jemi te konspiracioni, Ledi është këtu është eksperti dhe edhe i lejohet në thonjza që të bëj konspiracion. Për mendimin tim, lëvizja masonike gjatë regjimit komunist ka qenë e represuar, e shtypur, ashtu si çdo lloj organizimi tjetër, përderisa vetë në parimet e masonerisë qëndron njeriu i lirë, pra masoneria si organizim është gjithmonë një disident ndaj pushtetit absolut. Kështu lindin në fakt, këto lloj lëvizjesh. Nuk ka se si ajo të
mbjetoj në një ambient të regjimit diktaturës komuniste. Po. Mm-hmm. Dhe në qofë se ka pasur strukturat sistemit përfshirë në loxha masonike, kanë qenë me qëllim të shërbime sekrete të komunizmit. Mm-hmm. Pra të përgjimit, jo po. Sepse duhet ishin pjesë e përgjimit. Lutem. Po. Mm-hmm. Në vitet 20, në 24, më konkretisht, mbasi Fan Noli dhe revolucionarët, ose lëvizën antikushtetuse Fan Nolit shuhet, një pjesë e tyre largohet në Turqi. Dhe atje përpiqen që të përdorin lojët masonike turke kundra fillimisht presidentit Ahmet Zog dhe më vonë mbretit Zog. Por në këtë periut edhe mbretit Zog është përpjekur të shfrytëzojë lojët masonike turke. Sepse, mbas në shkrim të një marrëveshje turko-jugoslave për shpërnguljen e popullsisë shqiptare të Kosovës në Turqi, mbretit Zog dërgon një shqiptar të njohur kosovar atë periut, Ferhat Bejdragën, e dërgon në Turqi, i jep edhe një sasi të madhe parash, i thotë lobo tashi në Turqi, tek lojët masone që të ndikojnë të ata turku, pra tek presidenti i Republikës Turke, për të frenuar largimin, emigrimin e popullsisë shqiptare të Kosovës në Turqi, pra që Turqia ta bllokonte kufirin. Pra shqiptarët është interesante, janë munduar që këto lojët i përdorin politikisht, edhe në kuadrin e luftës politike me njëri tjetrin, por edhe në favor të interesave të shtetit shqiptar. Po, edhe në favor të interesave të kombit shqiptar. Po. Duke qenë se përmendëm edhe 1912-ën. Ta prezantojmë pak, është nash bashkuar zoti Altin Bogdani, botuesi, ta përshëndesim. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Natyrisht është edhe nadir do të flasim më një herë më pas, po do doja t'ju pyesë duke qenë edhe botues nëse ju kanë rënë ndonjëherë në dorë dokumente të ngjashme apo të cilat flasin për fillimet e masonerisë në pikërisht në Shqipëri. Pa tjetër, faleminderit edhe për pyetjen, është një pyetje shumë interesante. Mm-hmm. Megjithse unë dhe këta raforsi, domethënë, u kërkoj ndjesë, nuk i dëgjova komplet për arsye se u futa me vonesë, mm-hmm. domethënë nuk e kam të qartë atë idenë çfarë kanë shpjeguar. Ju a përmbledhun me një fjali, zoti Hasanbello është studiuesi i cili me anë të dokumentave na ka faktuar lëvizjet e para masoniste shqiptare, duke nisur jashtë kufirit të Shqipërisë dhe më pas me lojën e parë të krijuar në Shkodër. Një fjali e përmbledhur. Praktikisht nuk është e krijuar në Shkodër, kështu që pavarësisht informacionit që ka. Po ku është e krijuar? Zoti e nderuar, do të studimet e tij, nuk i vjen në dyshim loja e parë në Shqipëri që është ndërtuar. Është ndërtuar loja Fotia në Korçë. Ka qenë një lojë në ndege lojës Skënderbeu të Selanikut. Dhe se du të flasim diçka, do të thënë se dëgjova fjalit e fundit, do të thënë që se në Shqipëri, do të thënë masoneria, ose më sakt, duhet të flasë dhe për origjinën e masonerisë. Origjina e masonerisë, burimin e ka nga Shqipëria, po kur them nga Shqipëria, jo do me thënë antropologikisht nga shqiptarët e sotëm, po flasim do me thënë në prehistori, do me thënë që nga Atlantida dhe Egjypti e këte, se duhet të shpjegoj dhe diçka, do me thënë një fakt, sidomos për faraonët, faraonët e Egjyptit, që të gjithë kanë qenë grand masera të grand lojave. Dhe masoneria që derivon dhe që na vjen deri në ditë e sotme, është ndarë sërish në tre ose katër grupime të ndryshme dhe shpesher, ka dhe spekulime dhe nga teoricien dhe konspiracionit, për arsye se janë edhe të jashtëm, në dëmonë që më tepër e kanë një mendim të formuar nga studime empirike ose pazla, do të thënë të shkurtra, por praktikisht, në Shqipëri, edhe për masoneri që foli zotria, do të thënë, që është krijuar në Shkodër, që është me orientim nga goj i Italisë, sepse sot dhe masoneria globale është ndarë në 3-4 dekë të ndryshme, që kemi masoneri nga institucionet e Ugles, nga gofi i Francës, nga goj i Italisë, nga GLI-ja e Italisë. Okay. Dhe të treja këto kanë struktura dhe bërthama të ndryshme. Pra, le themi, kemi tre dekë të ndryshme të masonerisë. Vetëm, mos arroni diçka ju lutem, do t'ju lutesha, se ju keni shumë informacion, por për publikun e thjesht shumë gjëra janë të pakuptueshme. Dhe më dhenë. Ska që, po unë edhe këtë informacion që endash, pavërsisht në mënyrë abstrakt, ose po, global, okay. Endash do mund se nga që edhe në Shqipëri janë afërsisht 3-400 mason, ja, aktualisht po thoni. Ne pikë pamjentime dhe mënyrën e të menduarit, domethënë mënyra dhe afilimi i masonerisë dhe mënyra si është ndërtuar masoneria, sepse me shpeshherë ne
bijem edhe në tautologji ose nga grupet e konspiracionet ose nga njerëz të ndryshëm që dalin flasin sikur janë mason ose duan krijojnë një grupim masonik, kanë koncepte komplet të gabuara, sepse masoneria në vetvete edhe kur ndërtohet, se është një institucion, ajo ka infrastrukturë institucioni dhe kur në një vend, në një shtet, që Shqipëria fatkesisht edhe nga rrethanat historike, që ka pasur ulje të ngritjet e veta, do të thonë që edhe në vitet 1907, 1908, 1911, që kanë depërtuar të dyja këto masoneri në Shqipëri, si masoneria e gojit, do të thonë që foli zotria, pashu dhe e ugles, loja Skënderbeu e... Altin, një ndonjë grand master në Shqipëri? Urdo? Një ndonjë grand master në Shqipëri, një shtër të madh të masonerisë. Absolutisht. Njoh, po për arsye konfidenciale nuk mund t'ja pe. Jo, jo, nuk të pyeta për emër, thjesht e kam fjalën një, pra. Ne kemi një shtër të mëdhenj. Absolutisht. Shqipëria po them dhe këta kanë mbi 200 mjeshtra mason. Ti vetë ke qenë mbi 200 mjeshtra mason. Mbi 200 mjeshtra. Ka, pra i ka aktualisht apo po flasim për në histori, edhe ata që kanë qenë në të kaluarën? I ka aktualisht, Mbi 200 mjeshtra. Dhe masoneria në Shqipëri, ka hyrë që në vitet 2008-2009, përsëri në bashkëpunim me lojën e Turqisë, që është atashuar me Grand Lojën e Anglisë, do vëllën që tu ka hyrë qadra e United Grand Lodge of England, dhe janë tre lojë që operojnë në ugle. Se ne e themi me... E, po mirë, se ne nuk i kuptojmë shumë edhe këto ugle dhe... Po, pra, ne e thash, nuk i kuptojmë të gjitha, vetëm ta bëjmë pak diskutim. Shof, zotin Asambello, që po ju ndishtë me shumë kujdes, dhe keni ndonjë kundërshtim, keni ndonjë pikë që nuk bini dakord me Altinin? Apo do një të pyesin për ndonjë dokument? Jo, ne e thash pak më përpara që lojët më të fuqishme në Ballkan kanë qenë Estelanikut dhe Manastirit. Duke qenë që Korça, bas rënës Manastirit, berë për parësi, për shqiptarat, themi, atëhere i bie që... E para mund t'jetë kryuar në Korç, thot Altini. Mund t'jetë kryuar, dhe sa... A kemi dokumenta? Jo, është kryuar në Korç dhe është qojtu loja Fotja. Edhe njërës është qojtu? Fotja. Fotja. Në cilin vit? Në cilin vit? Ajo është kryuar në vitit 1906. Është kryuar para lojës Shkodrës. E, kuptoj. Dhe ka dokumenta për këtë? Në përmjë gjëmë orientit italisë. Oke, a kemi në dokumenta për këtë? Që faktohet se këtu është... Absolutisht, ka dokumenta. Po pikërisht nga që ka dokumenta, prandaj unë jam duke folur, do me thonë, dhe kjo lojë është reaktivizuar sërish tashi. Ah, oke. Unë nuk mund t'japë informacione se ka cili, për kjo lojë është reaktivizuar, do më në është rithemeluar, sepse pati një kohë të gjatë, do më thënë që kjo ishte mbyllur, do më që ishte mbyllur drita në Shqipëri, dhe fatë mirësisht, unë këta e quaj, do më thënë, një element shumë pozitiv, do më thënë, me përqimin dhe me hyrjen e dritës në botën shqiptarë. Ta është reaktivizuar së fundëmi kjo lojë, lojëa e Korçës apo lojëa Fotja, po thoni? Po, është reaktivizuar të ashtë së fundmi, vitet e fundit. Oke, ta përshim edhe zonë Nadir, nëse natyrisht ka dhe ai informacione, me sa dim ne, ka goxha informacione dhe është i apasionuar, por... Dhe nëse ju kanë ftuar? Nëse ju kanë ftuar, thot Flori, ndo njerë në lojët masone. Nuk e dhja do të na e thosht dhe do të publikisht këtë gjithë. Po, nëse ka ftuar dhe se ka pranuar, pse jo? No comment për këtë, por do të flasim për atë pak më parë. Me sa kuptova unë, ju po kërkoni në qoftë se ka dokumenta për sa përket masonëve shqiptarë. Shiko, Altini tha një gjë të rëndësishme që nuk i gjendet koha se sa e vjetër është një fjalë lojëa shqiptare. Por të gjitha lojët në përgjithësi, në një emision që kisha që pa ta bërë në emision Enigma, bëra një sintezë të shkurtë që punova po thuaj se 4 vite për të nxjerrë atë emision, për sa i përket rendit të ri botëror. E kemi kuptuar që kohët e fundit shumica e njerëzve kanë kuptuar që nuk vendosin politikanët, po ka diçka tjetër që vendos në fjalë për sa u përket gjitha këtyre lëvizjeve që po bëhen kohët. Ka grupime të fshehta, le të themi, të cilët lëvizin që detyrojnë çfarë do lloj force politike apo financiare që të bëjmë një rrugë të caktuar. Pra, kjo u kuptua si përfundim. Por, doja të thoshe, të eci një hapë më mbrapa. Unë, edhepse studiova 4 vite për këtë kronik, vazhdova të studioja më tej që të shikoja të nxirja
gjërat më kryesore për sa i përket kur ishte ndërtuar si fillim, si ishte ndërtuar dhe kush është pjesë e tyre. E para një që i humbet filli, sepse unë arrita deri tek the hierarchy, ose më mirë qelësi i Ajramit, i bërë nga dy mason Grand Lodge të New Yorkut, që tregonin me një fjalë se nga ku vinte masoneria. Dhe mendohet që vinte nga Hajrami. Në fakt, ishte një arkitekt i cili bëri tempullin e Solomonit. Nga i, pastaj, dal nga dal, u asimiluan, ose u mblodhen të tjerë, u tërhoqën, u thithën, si për tuar, okay, si për tënë, që të bënin lojën dal nga dal. U mëndosh që të zgjidhin njerëzit më të zgjuar. Tani, i humbet filli sepse ne nuk e dim përsa i përket troje shqiptare. Ne po tani po diskutojmë në këtë emision, po diskutohet me fjalë kur janë gjetur dokumentat në të lashta. Këtu nuk bëhet fjalë më për dokumenta, sepse duke u humbur filli, këtu bëhet fjalë edhe për mijëra vite më përpara, jo vetëm qindra, po edhe mijëra vite, sepse si tham janë shumë të lashta këto organizata. Tani un po kërkoja, që kur më that dje, po kërkoja një video, i kërkova në të gjithë këto hardiset e mi, por nuk e di, nuk po e gjej. Një video që kisha bërë Maksim Zotës. Maksim Zota ishte njëri që reklamonte dhe thoshte që... Ne ka pranuar publikisht. Po, dhe që bënde pjesë, thoshte, pastaj e hoqën nga jo lojtë, por që fillimisht ai thoshte që kishte një sër dokumentash që tregonte që pjesët më, po thuaj, 9 nga familjet më të rëndësishme, se mendohet që mund të jenë rreth 13 familje nga më të rëndësishme të kësaj të Grand Lodge, numri 33, që 33 është numri njeriu. Jap se pak njerëz me fjalë janë të informuar pse është grada më e lartë. Megjithatë, po thosha, po kërkoja këtë video sepse në vitin 2012, kur i bëra intervistën e parë, më pati thënë, një ditë Joe Biden, ky që të shikon ti këta në foto, në fakt unë të regova edhe një foto të Maksim Zotës me John Biden, vite më parë që i kishte bërë, duket mos gaboj, në vitin 2003-2002, dhe i kishte më thoshte në video, haptazi, më thoshte që një ditë Joe Biden duam do bëhet president i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sa vite përpara kjo? Në vërtetë nuk e besova, po them në vitin 2012. Në 2012. Pra, kjo nënkupton që Joe Biden është gjithashtu pjesë e masonerisë? Nuk di. No comment për këtë. Di që jo, si pas personit që ju ka folur e kam fjalën, si pas personit që ju ka treguar. Pra, ai person thoshte që jo vetëm ky, por një pjesë e madhe, të gjitha këtyre organizatave të mëdha dhe të partive të mëdha, mendohet që kanë pjesë ose bëjnë pjesë në këto lozha. Okay. Tani, që ta marim më shtruar këtë, sepse shumë njerëz mendojnë që është një sekt i keq, apo është një sekt i fshetë, etj. Mendimi im është ky, që duke patur si bazë, me një fjalë, krijimin e tyre, që mendoj të krijonin me fjalë të mend, si thoshte Hajrami, ai që ndërtoi tempullin e Solomonit, që nuk e di askush se si u ndërtua aq bukur dhe aq mirë, dhe ai e mori me vete atë iluminimin e tij, sepse mendoj që ishte një iluminator. Do ta shpjegoj unë edhe çështjen e tempullit Solomonit, edhe sidomos elitin e një Ramabitit. Do ta shpjegoj unë. Jo, okay, ta përfundoj zotin Adil, më shumë të fokusohemi pak tek edhe tek aktualiteti, se domo nuk bëjmë dot në një emision televizim shpjegim të gjithë masonerisë. Që të kuptohet, ishte sintez që të kuptohet. Mund ta mbaroj? Po, po. Okay, dhe po thoshja që ishte ideja e tyre ishte që të mbledheshin njerëzit më të zgjuar, sepse vetëm në këtë forum do bëhesh zhvillimi më i suksesshëm i botës njerëzore, sepse në atë kohë nuk kishte njerëz të zgjuar kaq shumë ose të shkruanin dhe të lexonin. Shkrimet ishin shumë pakta dhe i bënin vetëm periferinë. Kështu që mendoj që të mbledheshin këta njerëz që të ishin më të zgjuarit. Dhe në fakt edhe sot Po të shikoni, janë ata që drejtojnë, janë shumë pak familje, mendohet që mund të jetë rreth 200 familje me fjalë që drejtojnë gjithë botën. Dhe mendohet mes këtyre familje ka edhe këto grupe të familjeve ose koka të këtyre familjeve që marrin pjesë në këto lozhe. Okej. Okay. Altin, do doja më shumë nëse është e mundur edhe Ledi edhe zoti Asambello. Pra përveç emrave që përmend zoti Bello në studimin e tij edhe në shkrimin e tij, kemi ne emra që sot mund t'i themi dhe bëjmë publik nga ata që kanë qenë pra masonët shqiptarë gjatë kësaj periudhe, që nga 1906-ta. Po.
cilët janë? Masoni më i rëndësishëm, epoka e rilindjes, sidomos krijimi i shteteve kombe, ka qenë do të thënë një lëvizje masonike që u krijuan në gjithë shtetet kombe. Botërore. Dhe masoni më i rëndësishëm dhe arkitekti i pavarësisë së Shqipërisë është Nikola Naco. Në ka qenë Grand Master, ka qenë mjeshtër i madh. Grand Lojës të Rumanisë, Nikola Naco apo jo? Dhe ky ka bashkëpunuar me Habsburgët, sidomos me Franz Ferdinandin, me Lojën e Selanikut, do të thënë me masonët e Turqisë që kanë qenë edhe si Ismail Qemali, dhe që u themelua, do më thënë, dhe që u kryua shteti Shqiptar. Shteti parë Shqiptar. Okay, i marim... Dhe është një emër, është një emër shumë i rëndësishëm historisë e Shqipërisë, si për këtë është folur shumë pak, dhe për këtë shumë pak, do më thënë, kam bërë unë një temë rreth këti, po për para meje, të e ka bërë gjigandi letrave Shqipe, Gjeniu dhe një nga më mëndin driturit, një ndër 50 poetët më të mëdhenj nga neti tokë, Lazgush Paradeci. Okay. Ka bërë monografinë e Nikola Naços. Okay. Dhe në qoftë se... Me këtë do të thuash edhe Lazgush Paradeci si pas disa dokumentave është mason? Ka qënë. Kush? Edhe Lazgush Paradeci ka qënë mason? Absolutisht dhe i gradës 33. I gradës 33. Që do të thotë? Pra, po, gradës më të lartë. Gradës më të lartë. Lazgush ka qënë edhe Rozi Krucianë, ka qenë edhe Rozi Krucianë në një ndër vlazerit më të fuqishme të planetit tokë, se praktikisht vlazeria më fuqishme në planetin tokë janë Rozi Krucianë. Okay. Dhe Rozi Krucianët janë ata që quen vlazeria e dritës bartë. Unë për urdhrin Rozi Krucianë kam botuar edhe 20 libra, ato i gjeni botimet e mija, të më thëmë, edhe në gjuhën Shqipe. Tani, mund... Dhe, si urdhër, që është temeluar, është temeluar nga Christian Rosenkreuz. Ta pyes vetëm pak. Ta pyes vetëm pak Bellon, u habite. Jo, një sekond, Altin, të lutem. U habite që dëgjove dy emra. Jo, për Nikola Naçon unë e di faktikisht. Ka qenë me fjalë, do të thotë. Ka faktet e dokumentet e për të? Pra, është Grand Master, pra është mjeshtër i madh. Ka burime që përmenden me fjalë. Është njëri shumë personalitet shumë i rëndësishëm në lindjes kombëtare, shumë pozitiv. Pra ka dhënë një kontribut shumë të madh për pavarësinë e Shqipërisë, por për sa i përket Lazgushit nuk kam informacion të paktën të dokumentuar ose që ta përmendin personat besueshëm. Ka dokumenta Altin që Paradeci ka qenë mason? Absolutisht ka dokumenta edhe në Lozhën e Rumanisë, në Bukuresht, por dokumenta për Lazgushin janë edhe në Gratë të Austrisë. Në Gratë të Austrisë? Në Gratë të Austrisë. Nga një patriot shumë i madh që ishte, arriti, refuzovi profesoriatin në Gratë të Austrisë dhe erdhi kontribuovi për kombin shqiptar. Dhe është i vetmi disident, i vetmi disident, poet, shkrimtar, në epokën komuniste. I vetmi individ që nuk ka shkruar dy rrjeshta për Enverogjën. Dhe, duke qenë dhe një doktor shkencash i gratuar, Lazgush Paradeci ka punuar një përfshirës i rëndom në shpinë botuese në infrastrukturë të kohës. I rëndom në kuptimin që si ai meriton të shumë, do të thënë, personaliteti. Tani, ndalimi do të ide tek ishte një person erudit, një patriot i madh. Praktikisht, do të thënë, Lazgushi, do të thënë, ka qenë i persekutuar në epokën e komunizmit dhe ka qenë shumë i linçuar. Linçosh, do të thënë, nga strukturat e sigurimit dhe të komunizmit. Po sërish, kush lexon përkthimin e Lazgush Paradecit, Lazgush Paradecit. Në gjuhë shqipe ka thënë. Altin Dies, po duhet të nxitojmë pak se ikin sekondat. Nuk ndalemi dot vetëm tek Lazgushi, të lutem. Të lutem të na mirë kuptosh se nuk ndalemi dot kaq gjatë me kaq detaje të vetëm një personazh. Duke qenë se interesi dhe na intrigon shumë, do donim ndalishim edhe tek emrat të tjerë. Pra, sepse ishte i vetmi mason në epokën e komunizmit, Lazgush Paradeci. I vetmi mason shqiptar në epokën e komunizmit, Lazgush Paradeci. S'kishte asnjë tjetër. Okej, kemi emra të tjerë, shkrimtarësh, artistësh, nuk e di, emra të tjerë të njohur që mund të përmendet edhe politikan, patjetër. Në themi të kohës sotme apo të kohës së shkuar? Të kohës sotme. Të kohës sotme do ishte super nëse i thua emrat, patjetër. Të kohës sotme. Emra nuk janë. E, po, emra ti intrigojnë, po, një sekundë, për ta kuptuar, Altin, përse nuk tregojnë... Ti nuk po thua që të gjithë, po emra nuk janë. Jo, Altin, dakord, po,
pyetja që ndron. Për shembull në rastin e Maksim, në rastin e Maksim Zotaj. Po pra. Dakor. Me integritet më të lartë, jo vetëm të moralit. Nuk e vendos njerin në dyshim. Dakor. Nuk e vendos njerin në dyshim, po pyes. Në rastin e Maksim Zotaj ai e ka pranuar publikisht. Përse nuk mundet ta pranojnë dot publikisht? Edhe Leti, edhe të tjerët. Po kam qenë antar i shoqërisë, po. Leti për shkakun ka qenë antar, ka qenë antar. E ke pyetur pse ai e ka pranuar dhe të tjerët nuk e pranojnë? Sipas ideologjisë ti, masonët kishin ndryshuar mendësin pas viteve 2000. Do thotë ato do të hapeshin ndaj publikut gjerë, duke qenë se edhe teknologjia po arrinte një zhvillim më të lartë dhe njeriu pritet që ose do ngelin mbrapa në ignorancë ose duhet të zhvillohet në një nivel më të ri koshiencë. Dhe për këtë duhet i vitë ndihmë masoneria. Pra po hapen, le të themi. Pas viteve 2000 vendosin që të hapen. Atëherë pse nuk bëhen publik emrat të cilët kanë qenë nga vitet 2000 të paktën? Për mendimin tim, edhe sipas mjeshtrit ndirë Maksim Zotaj, gjithmonë ky organizëm ose ky institucion do të jetë gjithmonë në shënjestër e, siç thash, shërbimeve sekrete, që fatkeqësisht është një trashëgim nga e kaluar komunizmi, që është qendra e metastazës që mban pushtetin absolut mbi këtë vend, nëse do ta quajmë një pushtet. Nëse nuk i themi dot emrat, nuk e di ti personalisht ke ndonjë emër që dyshon nga vitet 2000 e pas jo, ose jo, thjesht të mjeshtri më ka përmendur disa antar që janë dhe politikanë që kanë qenë që ishin njësësi unë pra antar të shoqatës, që kërkonin të ngriheshin, po, të ngriheshin. Të cilët vazhdojnë të funksionojnë sot, janë politikanë sot? Apo po, po. Se disa prej tyre mund të kenë ndruar jetën nga 1990-a. Po, ministrore. Edhe me postë ministrore. Po që ishin në të njëjtën shoqat ku isha dhe unë. Pra, kjo është e bukur e masonerisë, të gjithë njerëzit aty brenda janë të barabartë, qoftë një gjykatës, qoftë një student. Po pse u zgjodhe ti për shkak të Lelit dhe jo njëri? Unë jam interesuar që kur Maksim Zotaj doli në televizionet tona në vitet 2012, nuk isha mbaruar gjimnazin dhe ai më tha që duhet të plotësoja kriteret për të bërë pjesë e shoqatës. Dhe kriteri ishte vetëm një arsim i lartë me një rezultat me një mesatare, domethënë, të konsiderueshme. E kuptoj. Pra duhet të arrij fazën e parë intelektuale përpara se të bëhet pjesë e një shoqate masonike. Më pas aty merr akoma më shumë dije që e ngrit në një nivel më të lartë intelektual. Për shembull, nuk e di nëse e ke dëgjuar atë çfarë tha edhe Nadiri që Joe Biden do ishte president i Shtetit të Bashkuara. E ka ndarë ai këtë me ty? Un jam dini që ai ka qenë mik me Joe Bidenin në Indirë. Okay. Po përveç politikanëve, ti përmendë po, politikan, edhe e kuptoj që s'thoni dot emra. Mund të themi cilat ishin grupimet, shtresat e tjera, kishte artist, kishte intelektual, kishte shkrimtar. Për çfarë kam dëgjuar, ai ka folur vetëm për emra politikanësh që kanë qenë pjesë, kanë hikur, janë bashkuar apo janë hequr nga shoqata. Domethënë as nga ata që kanë ndryruar jetë sot nuk përmendim dot nga 90-ta e deri. Jo, për këto lloj emrash jo. Nuk përmendim dot emrat të cilët janë kanë qenë pjesë e masonerisë në Shqipëri? Jo, vetëm emra që janë gjallë dhe janë dhe në pushtet aktualisht, domethënë. Janë dhe në pushtet aktualisht. Po, sigurisht. Po flasim për politikanë të cilët janë në pushtet aktualisht. Po, po. Çka do thotë për kasin kësaj mazhorance edhe Parti Socialiste? Më sa kuptoj. Po, vetëm politikanë ama, nuk flitet asnjëherë për po mbështesin edhe opozitar, nuk është se duhet të jesh në pozitë. Ja, por ata që janë në pushtet aktualisht. Patjetër, patjetër. Kanë interesuar, po kanë qenë politikanë më tepër të interesuar për të bërë pjesë këtyre shoqatave. Nëse pyetja që vjen direkt, do të thonë është a shkruan ministri Rama pjesë, po nuk, askush nuk ka për ta pranuar një gjë të tillë. Pretendonte Maksim Zotaj, pretendonte se ti ishe ofruar një shumë parash nga Edi Rama përpara se të bëj kryeministër, në mënyrë që ai ta shpallte mason. Por sipas ti, domethënë korrupsioni nuk ka vend në lojat masonike, po. Nuk ka vend pse? Korrupsioni, domethënë. A korrupsioni, pastaj nuk ka vend Rama. Thash, okay, mbase ka disa kritere që ai nuk i plotson. Se kam përshtypjen që ka kritere apo jo. Nuk e di, sigurisht, nuk bësh mason, do kushdo. Normal, është një disiplinë vërtet e ashpër, nëse do t'i bazohemi ritualeve të tij. Se shkollimin e ka. Po, normal. Nadirin, po shikoja në fakt Nadirin, që nuk e di pse po bëri një mimik pak të ngrysur kur po dëgjonte gjithë këtë historinë. Se Nadir? Jo, un di që çdo gjë që vendoset nga grupi. Kështu që kjo është më së vërtet, sepse pa grupin askush nuk mund të vendosë dot asgjë. Deri para ca kohësh mendohesh që ishin 13, por në të vërtet janë 29, dhe këta 29 vendosin. Di që nga shumë tituj ish, me qëse ju po flisi për... Po flet në rend global, Nadir, më falj, në rend global apo shqiptar, kur thua? Jo, ata që vendosin, global. Global, okej.
Po. Edhe ka një unaz, që i përkon se cili nga ta me një numër perfekt se cili nga ta, që është numër 33, por se cili ka një... Vedem një sekund, Altin, ja ta përfundoj se nga që jeni të dy në Skype dhe nuk dëgjoni mirë, mund ta kundërshtosh më njëherë më pas. Po, jepen konceptet gabuara, sepse në Shqipëri, në Shqipëri, koncepti për masonerin është shumë i vakët, është shumë i gabuar dhe është i desinformim. Të gjithë individit, gjithë opinioni publik, eksistencën e masonerisë ku e njohin sipas mundësisë Maksim Zotaj, të ndjerit Maksim Zotaj. Dhe unë e kam njohur personalisht Maksimin, kur them personalisht, Maksimi kishte ngritur një loshë klandestine. Rregullat e ngritjes së një loshe masonike, do t'i them unë që ta kem të qartë shqiptarët, si janë. Asnjë individ i vetëm nuk bën dot mason të tjerë. Dhe që të bëhet një loshë, të krijohet një loshë masonike, duhet që të jenë të paktën minimalisht 7 mjeshtër. Kurse Maksimi ishte vetë mjeshtër, ishte mjeshtër mason, absolutisht, asë nuk edhe në dyshim, që unë kam pasur marrëdhënie shumë të afërta me ata, por praktikisht atë shoqatë që a i ngriti këtu, a i ngriti shumë të gabuar dhe ngriti në mënyrë personale si që ngrien gjitha partitë në Shqipëri. Masoneria nuk është parti. Prandaj kemi 200 mjeshtra mason në Shqipëri. Apo, tani ata janë krijuar në përmjet të drejtës, ose në fakt aty do dija. Dhe që ti të bësh mjeshtër, votojnë edhe 20 mjeshtra të tjerë. Dhe ti që të pranohesh antari një vllazërie, atje një antar i vllazërisë, po mos jetë dakord. Për na dirin që ky nuk bëhet mason, ky nuk bëhet kurrë. E qartë, pra duhet unanime vota në farmyrë, le të themi kështu. Po mirë, Altin, dakord. Në Shqipëri është dakord. Dakord. Ti thua që u ngrit në formën e gabuar, po pyetja ime qëndron, është bërë pjesë dhe është mjeshtër i madh Maksim Zotaj. A nuk mund ta nxjerrin jashtë nëse shikonin që ai e përdorte në mënyrën e gabuar influencën e tij si mjeshtër i madh? Maksim Zotaj ka qenë një ndër iniciatorit i themelimit të masonerisë shqiptare. Po jo, më jep një përgjigje më të shkurtër. Pyetja ime ishte, është ka qenë mjeshtër i madh. Ti mendon që ai ka bërë lëvizje? Nuk e përfill të njëri, ai bën një organizatë nuk e përfill të njëri. Po nuk e di unë se dëgjova mirë Altini tani se çfarë tha. Altini po thoshte që përdori e ndërtoi në formën e gabuar. Pyetja ime është, nëse e ndërtoi çdo formë, aty është mendimi, do të thosh u krijua lojë e parë. Jo, ta dëgjoj. Lojë e parë, rregull. Maksimi u shkëput nga grupi dhe krijoi një grup fraksioni. Dhe Maksimi pasandaj aplikovi manipulimin gjithë kohës. Deri në momentin që ai dha frymë, ai të gjithë individët që kishte okay. Për shoqatë. Mirë, se do të flas, do të t'i jap një përgjigje Ledi. Jo, unë thjesht doja të sqaroj që Maksim Zotaj nuk ka krijuar apo ka qenë drejtuesi një lozhe, ka qenë shoqata miqtë e masonëve që ishte si një kanal drejt një lozhe të ardhme, të cilën ai e kishte si projekt në letra, po që nuk u pra nuk ishte një lozhe mirëfillt mason. Ishte shoqata. Ishte shoqata. Dhe si kryetar shoqate normal që ai. Edhe një herë krijoi çfarë edhe një herë lutem Martin? Krijoi lozhën në Albani, një lozhë klandestine. Aha. Do të thotë pa njohur as sekundi, sepse masoneria është integruar, është globale, është universale. Pra nëse krijohet një lozhë në Shqipëri duhet të njihet patjetër nga lozha le të themi X që është ndodhet në e kuptoj. Absolutisht, është atashuar, është afiluar me vëzën. Si çdo kish nga Vatikani. Është qartë. Është qartë. Tek e thua se Altin Bogdani të ngri një grup ulë. Po pra po, dakord, po Altin, unë të pyeta, nëse një mjeshtër i madh, nëse një mjeshtër i madh, Altin, më dëgjo pak, të lutem. Nëse një mjeshtër i madh ka bërë një Altin, nëse një mjeshtër i madh ka bërë një lëvizje të gabuar, nuk i hiqet titulli mjeshtër i madh. Shiko, titulli grada edhe kur merret, grada merret në bazë të punimit, në bazë të ritualit, po i bën pjesë të shkallës së njohjes se ai ka. Po nuk do të thotë, sepse ne e kemi thënë atë që asgjë nuk është statike. Gjithçka është dinamike. Jo, jo, nuk ma nuk prap ma vështirëson përgjigjen. Jo, mund ta mbaroj, Po Nadir. Do të thënë, në të njëjtën pyetje që do të bëja përgjigje. Po, a ti ta gjej Nadirin, atëherë se jemi në fund. Po Nadir, të lutem. Ato pyetje që po bën ti, pikërisht ato përgjigje do t'i japja unë dhe njëkohësisht do jepja edhe Altinit. Pra, se Altini tha një gjë shumë të rëndësishme, që
ka koncepte të gabuara në shqiptar. Kur thuhet mason, me fjalë nuk është se masonët janë vetëm politikanë. Mund të jenë çfarë të duan. Patjetër. Por grada u jepet në saj të grupit kryesor. Grupi kryesor ka deg të tjera. Dhe nga ato deg të tjera fifin njerëz të tjerë dhe dal nga dal kështu bëhen. Ata dal nga dal në qëse do t'jenë zotët, rriten në grad, njëri pas tjetër, kështu që derisa mund të arrinë në gradën më të lartë, 33. Por, ideja është kjo që, po thoshja më përpara, koncepti i gjithë shqiptar, ose i shumë shqiptar, më falni se jo të gjithë i kanë këtë koncept, mendojnë se në grupin e masonëve mund të ofrojnë vetëm politikanë, gabim, shumë gabim. Ata ofrojnë njerëz të zgjuar, njerëz që mendojnë, me fjalë janë, të suksesëm dhe mendojnë me sukses. Qa kërkus ndaj vetës? Kur thonë dhe fjallën, ata e mbajtën në fakt fjallën e Kartezios, cogito ergo sum. Pra, unë jam ndaj mendojnë. Mm-hmm. Nuk është si masa, me fjallë që masa shkon drejt atyre që të flasin apo atyre që të detyrojnë gjatë rrugës. Por ata thiti njerës që mendojnë, edhe thonë, jo, mendimi im është këshu. Mm-hmm. Pra, ka disa shkencëtar, studiues, edhe njerës normal, që bëjnë pjesë në këtë, unë njofë për shumë, të grazët 18, apo më lartë, etjere, etjere. Por, i njofë edhe ka që nuk është se bëjnë pjesë, e përsërit dhe këtë, por kryesoria është që, atë që po thoshe që parë, njofë edhe e di me përpikëmëri, me i fjalë, duke filluar që nga vitit 2000 e këtej, sepse tha dikush më përpara duke folur që deri në vitin 2000 u lejuan sepse kishte disa rregulla. Është e vërtetë sepse në vitin 2000 u hapën portat. Nuk dua të zgjatem tani. Jo, nuk zgjatemi dot se jemi në fund, po me që okay. Me që i nje. Janë politikan, janë artist, janë shkrimtar, mund thuash disa gjëra vetëm për këtë domethënë? Un di që janë në profesion, janë artistë. Thon për shkak që Flor Binaj mund të jetë. Një sekond, dy janë artist. Po thot Nadiri, dy janë artistë. Ata që njohin, kanë ardhur në Rom, kanë ardhur në Rom, Biles Njëri, në vitin 2005 është takuar me dikë, është doktor për i grave të larta, edhe është mëse sigur kjo, janë takuar në piazza Venecia. Pra, dy janë artistë të njohur shqiptar. Ok. Jo, ky pastaj është një tjetër, nuk është kështu, por është në shkallën e politikës. Megjithatë, po themi që nga ai viti 2005 ndryshuan shumë gjëra për të dhe sot a i arrinë sukses më të larta. Por, kjo, për të thënë me pak fjalë, ata nuk zgjedhin këdo. Ata zgjedhin njerës që me të vërtet kanë diçka. Ok, po ato që Thaleti e konfirmon, që një pjesë mirë e politikanëve janë ata që janë sot në pushtet? Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet, thot Thaleti. Nuk është e vërtet. Ok. Ndjes... Masoneri janë vetëm me politikë nuk ka lidhje. Vetëm me? Absolutisht. Masoneria vetëm e politikën nuk ka lidhje. Dëtyra i një masoni, në vetë-vete, është të projektohet nga jashtë brenda. Dhe aty mëson artet liberale. Domethënë, kriteri bazë që ti të bësh mason, ose që ti të bashkosh vlazëris masone, praktikisht du të lexosh minimalisht 200 faqe libri në ditë. Domethënë, ky është kushti themelor, sepse brenda kësaj vlazërie. Nëse është ky kusht një pjesë mirë politikanëve, ta nuk e bëjnë dot, duke arritë dot këtë kusht të sigurt. Jo vetëm religjoni, jo vetëm filozofia, por edhe gjeometria dhe matematika dhe muzika. Mrekullisht. Okej, okay, paska dhe për ka një nivel shumë të lartë pra intelektual. E kuptoj, e kuptoj. Për shumë i cak, njëri më vjen keq të kërkoj shumë falje, por nuk zgjatemi dot. Altin, ti përket vllazërisë. Altin, ti cili numër përmban? Cili numër përmban? Unë datë 13 kam lindur. Datë 13? Shiko, është pa dyshim një diskutim shumë interesant. Shiko, se nuk ka të një kjo. Të muta... Në Shqipëri janë të dyja rritët. Është edhe rriti i Jorkut. Okej. Okay. Dakor, tani janë shumë detaj. Shumë detaj. Altin, të premtojmë një gjë, do ta bëjmë sërish këtë diskutim. Edhe do kesh... Shqiptarë është konsoliduar, dhe prandaj e fola çfarë, son po flasim në mënyrë abstrakte. Po. Se pjesën thelbësore mënyrën si operojnë, si veprojnë, si të lutem. Diri e shpjegoj shumë saktë.
miku im. Okay. Na dyrin e kam mik shumë të vjetër, jemi miq të vjetër. Po shumë mirë. Do shkruani në WhatsApp me njëri tjetrin. Altin do shkruani në WhatsApp me njëri tjetrin. Ju falenderojmë shumë. Faleminderit Altin, faleminderit Nadir. Do kemi faleminderit sërish me detaje të tjera dhe mbase edhe gjëra më interesante. Faleminderit shumë që na intriguat dhe na solli gjithë këtë diskutim me shkrimin tuaj. Mësove disa personazhe të reja, mund t'i vendosësh tash, mund t'i bësh pjesë ose mund t'i një ulumtim më i gjerë. Historia vazhdon, historia vazhdon. Shkojmë publicitet më herë dhe më pas flasim për krimin mjedisor në Shqipëri. Pas pak.